Një hapësirë totalisht jashtë funksionit është kjo në lagjen 18 shtatori në Bashkinë e Gjirokastrës, e rikonstruktuar në vitin 2020 për t'u shërbyer të vegjelve të këtij qyteti, sot është jashtë funksionit. Lodrat janë pothuajse të shkatëruara të gjitha, ndërsa e gjitha hapësira është me zhavor dhe pak më tutje një grumbull me mbetje të cilat shoqërojnë ata të cilët e frekuentojnë ende këtë vend. Pamjet në ekran i referohen këndit lojrave në qytetin e Gjirokastrës, i vetmi si i tillë, ndërtuar në vitin 2020 nga Bashkia dhe organizata CESVI. Sot ai është jashtë funksionit edhe pse gjendet në qendër të qytetit në lagjen më të madhe 18 shtatori. Lodra të thyera, element të rrezikshëm dhe mungesë totale mirëmbajtjes kanë bërë që askush mos guxojë t'u afrohet. Në mungesë të një hapësire të dedikuar për lojë, fëmijët luajnë aty ku gjejnë hapësira, në oborret pallateve, në zonat pasigurta, madje dhe në ambientet e kishave. Gjatë ditës si kam në Kopës, mbas dite herë në shtëpi, herë tek Aviroj. Atje është këndilon. Po këtu në qytet? Këtu s'është, nuk është e prishur. Nuk është ambient për të lozur për kalamaj. Janë të prishur, a? Të prishur, është e pis domethënë. Nuk është ambient për të lozur për fëmijë. Do t'ishte mirë sikur ai kënd të rregullohej, të kishte më shumë hapësira? Kam shumë dëshirë që të bëj diçka bashkie për fëmijët. Se s'kam ku t'i vaj në shtëpi të rinë të ditë me telefon, nuk ja vlen. Kjo është e vetmja hapësirë që ju keni për të luajtur këtu? Po, kjo është e vetmja mundësi që kemi për të luajtur, sepse dhe kisha nga të ambient se ne fëmijët ku mund të lozim, sepse nuk ka asnjë vend tjetër për të lozur për fëmijët, në lodra, parqe, të tjerë nuk ka asnjë vend për të lozur. Po ato parku në lagjen 18 shtatori e ke parë? Po, e kam parë. Dhe si është ai? Ai është i shkatruar, atje vend sa fëmijët e rritur që e shkatrojnë. Nuk ka vend për të lozur aty. Ne rrim këtu vetëm se nuk kemi vend në lagje se ku të rrim. Prandaj qëndrojmë këtu. Nuk keni ku të luani në lagje? Nuk ka kënd? Jo, nuk ka. Do doje ti që të kishte një kënd ku të luaj? Po, do doja të kishte. Bashkia e Gjirokastrës ka premtuar në shumë raste ndërtimin e këndeve të reja të lojrave, por deri më sot këto premtime nuk janë materializuar në asnjë projekt. Ndërsa institucionet e heshtsin fëmijët e Gjirokastrës rriten pa të drejtën për të luajtur në mënyrë të sigurt. Prindrit apelojnë për ndërhyrje të menjëhershme dhe ndërtimin e hapësirave të denja për fëmijërinë e tyre.